Dashur Mish. For the Dashur in God. Dear friends, my Charles dearest friend, Monsignor Charles Sean Brown. Të gjithëve që jeni përgjigjur kësaj ftese për të qenë sot të pranishëm në ndarjen e këtij momenti të veçantë për të shprehur mirënjohjen time dhe të qeverisë sonë, një prelati, një zotërie, një njeriu shumë të vlerësuar nga të gjithë ju, po dhe nga të gjithë ata që patën fatin ta njohin gjatë shërbimit të tij në Shqipëri. Të bësh dhe të thuash ato gjësende që janë të pëlqyeshme për Zotin, thot një sentencë e shkruar në rregullën e pavolosur, regula non bullata, të Frederick Francescan në 1221, e cila e përshkon si një leitmotiv enciklikën e fundit të Papa Franceskut, të gjithë vëllezër, frateli tutti, shpallur jo më larg se përpara një jave mbi varrin e Franceskut të Asizit. Këtë enciklik që lexohet si një rrëfim shtektari në udhë të shkelur e rrallë, ati i shenjtë ka nëntituluar shprehimisht enciklik mbi vëllazërinë dhe miqësinë sociale. Vëllazëri fetare e quajti ai bashkëtesën shoqërore mes besimtarëve shqiptarë në Krisht anë Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të, gjatë vizitës ti të paharushme në Shqipëri. Dhe enciklika e ti më e fundit përkon edhe me largimin prej Shqipërie të të dërguar i ti, im Zotit Charles, i cili që ndroj me snesh dhe me ne si një vla. Gjatë tri viteve që shërbeu me Zot një lëk dhe përullësi si ambasador i selisë së shenjtë në këtë vënd. Lejoni ta them se në sytë e mi, i Zot Charlesi do të mbetet një shtektar i veçantë mes tufës ambasadorëve, i cili vëllazërin dhe miqësinë sociale i shpalosi me një natyrshmëri që si vëllezërve apo si motrave të tij në artin e diplomacisë jo gjithmonë ju vjen dorësh. Jemi për shumë shka mirënjohës, si krejt bota, një shtektari mahnitës si Papa Francesku, por jemi mirënjohës edhe që na dha mundësi ne, këtu në Shqipëri, të kishim përfaqësues të tij dikësi im Zot Charles John Browni, i cili, edhe pse shtektimin e ka vokacion për vesit e tyrë, nuk e fshet dot unë të paktën, që më vjen mirë kur e shoh të mallëngjyer që duhet ta lërë Shqipërinë. Im Zot, ju nuk jeni as i pari dhe as i fundit që e ka të vështirë ndarjen me këtë vend dhe besomni, kam parë pak që si ju kanë ardhur me dëshirë në Shqipëri, po ende nuk e kam parë akoma atë që të ketë ikur me qef për Shqipëria. Pasi e ka njohur këtë vend dhe këtë popull siç janë në të vërtetë, dhe jo siç duken pas perçes së zymt të paragjykimeve prej së largu. I dashur im Zot, unë ju kërkoj ndjes, sepse fjalët e mia nuk arrin dot sot shprehjen e përputhur me ndjenjen e fortë të mirënjohjes, të miqësisë dhe të admirimit për ju. Prandaj, nëse më lejohet, dua të marë fjalë ua për këtë përshëndetje, në nderimin tuaj dhe të jetës suaj, e cila më gjanë se s'mund përshkruhet më mirë
sesa me fjalët që shpëtimtari i adresoi Pietrit të nesërmen e ringjalljes. Në të vërtetë, ja ku po të them, kur ishe më i ri, e lidhje vetë rripin dhe shtektoje ku të doje. Por kur ti jesh më i shkuar në mosh, do të shtrish duart dhe dikush tjetër do të të lidh rripin dhe do të të shtektoj aty ku nuk do doje të shkoje. Ju shtektuat spari nga jeta laike, e cila nisin mos gaboj si nesër 61 vite më parë në East Village të Manhattanit, aso kohë një lagje e banuar thuajse tërësisht nga popullsi me prejardhje ebre. Shtektuat më pas prej foles universitare, ku ju e dini, llafet në Shqipëri vinë shpejt gjithmonë, thonë se ishit një nga më të shkëlqyerit, deri tek zyrat e Sant Uficios, ku betejat për paprekshmërinë e doktrinës kanë një impakt planetar goxha më të konsiderueshëm se sa kryqëzimet e shpatave verbale mes profesorësh. Me mirë pesha e gjithëhershme e vetë kongregatës së doktrinës fes, por ju e qëlloj që të gjëndeshit aty, kur në atë front për mbrojtjen e doktrinës drejtonte njëri prej më të fortëve doktrinarë të Kishës Katolike, papi i arshëm i Romës, kardinali Ratzinger. Shtektim dhe përsëri shtektim nga bindjet e sigurta të teologut të sakramenteve brenda mureve të qytet-shtetit Vatikanit në mëdyshjet e menaxhimit të krizave baritore përmes shërbimit të jashtëm të Selisë së Shenjtë. Dhe në këtë rrugëtim stacionesh të pazakonshme, mua më duket edhe nga çfarë kam konsultuar në këtë përgatitje, se ju jeni mes të paktëve ambasadorë të papës që nuk i përkasin misionarëve diplomatë të karierës Vatikanit. Kështu që në një farë mënyre, edhe në komunitetin e nuncëve apostolik, ju nuk jeni vendas, po jeni një outsider, një shtektar. Në një farë mënyre, çka e karakterizon mikun ton të çmuar që nderojmë sot, mbase më shumë se çdo gjë tjetër, është ecja, hedhja e hapave, me ndalesat befta, por me një orientim të fiksuar si ai që mira vjet më parë e psalti mbreti David: hapat e mia janë të qëndrueshme në shtigjet e tua, gjymtyrët e mi nuk lëkunden. Në flatrat e Benediktit 16, kardinalit mentor, që sado u bë pap, nuk e di nëse bëj ndonjë blasfemi, po nuk se u njoh si profet në shpinë e tij, i mëzot Charles u formua për të qenë një kooperatores veritatis, një bashkëpunëtor i të vërtetës. Në urtinë e tij eprore, kur kohët u maturuan, Benedikti 16 nxorri nga foleja e përsiatjeve intelektuale, i lidhi rripin brez dhe me shkopin baritore nisi në Irlandë. Aty ku në atë moment mbase askush nuk do donte të shkonte. Me atë shkop dhe me autoritetin e kishës së plagosur nga abuzimet mitmiturit, i mëzot Charlesit ju dha ai pushtet që Jeremia profete konsideron si parakusht të rimëkëmbjes shpirtërore dhe njërzore. Vështro gjithkund e shih, të vendosa sot mbi kombe dhe mbretri, që të shkullësh dhe të rëzosh, që të rënosh dhe të shkatrosh, që të rindërtosh dhe të mbjellësh.
kur mbi heshtje dhe sprovat e patregueshme që abuzimet e klerit kishin mbjell si farë dëshpërimi mes besimtarëve irlandez, vërshoi katarsis si një prej gjesteve më kuptimplota të historisë kishës, letra ndaj katolikëve irlandez dhe Benediktit 16, i mzot Charlesi, nunc apostolik në Dublin, shtektoi mes mira vëshirësive për të rimëkëmbur besimin e luhatur fort, për të thënë fjalët ngushëlluese jo të lehta, për të gjetur në atë plagë, për të prur pajtimin dhe mbi të gjitha, për të vënë drejtësi. Se si dhe qysh, nunci dashur ju shtektuat pastaj nga Irlanda në të paqtën Shqipëri, ky duket fakt një mister tipik i universit të shtektarëve. Ku të zënata nuk zë dita, si shtuhet. Nga nata e Irlandës, ku ju ndezët jo pak dritë, u gjëndën në ndjelin e Tiranës, ku nga njëherë bëhet natë, mund mes ditës. Qëfar mund të themi sot për vërmëtarin dhe për mbushjen e misionit tuaj në Shqipëri? Më mirë se nga kushdo, ajo u tha nga qindra besimtarët që morën pjesë në meshën e falënderimit që u kremtua dje, me rastin e lamtumirës në katedralin e Shëmpalit. Dhe me që përmënda Shëmpalin, apostullin e kombëve, mendoj se për misionin tuaj në Shqipëri, vlen fjala e tij që në çastin e fundit të jetës i belbzoi i lumi Papa Pali VI. Luftova betejën e duhur, tash e ndala vrapin, e ruajta besën. Besën jo në sensin e fes, por në kuptimin e fjalës dhënë, që ju e kultivuat me shqiptarët, me atë përpikmëri dhe përshpirtshmëri që ju karakterizon kur për ta dhe me ta gjatë këtyre viteve, keni kremtuar misteret e shenjta dhe kultin liturgjik të kishës, pa harruar të shikoni hallet dhe dertet e njerëzve të zakonshëm në jetën e tyre të përditshme. Ju, një dishepull i misionarëve të dashurisë së Nën Terezës, e deshët vendin e rrënjëve të saj si të ishte juaj. Në këmbim, ky vend që ju e quani Lamia Albania, do t'ju mbajnë mendje dhe zemër sikur t'ju kishte djalë të saj. Në vigjilje ditëlindjes suaj dhe teksa ju përgatiteni të merrni detyrën në Filipine, një tjetër misteri universit të shtektarit, por një vend strategjik, jo vetëm për kishën katolike, por për gjithë botën e lirë në krahun juglindor të Azis, unë sot modestisht dëshiroj të jap me vete një shenjë nga Shqipëria. Kjo është medalja për mirënjohjen publike në gradën e yllit madh. Sikundër Zoti Jakobit është Zoti të gjallëve dhe jo të vdekurve, ashtu dhe nderimet me tituj dhe me medalje janë bërë për të gjallët, jo për të vdekurit. Sepse të dallosh të gjallin nga të gjallët është mirë për të gjithë. Ndërsa të shquash të rënët nga të rënët nuk është punë që bëhet. Ndaj titull dhe medaljet jepen rrallë, se ndryshe ç'kuptim ka dallimi që ato bëjnë. Dhe kjo medalje posaçërisht jepet shumë rrallë. Jepet rrallë sepse për ta merituar duhet ta kesh luftuar betejën e denjë, të kesh rendur për të shërbyer të tjerëve, të kesh ruajtur besën. Dhe të vazhdosh të jetosh me zemrën plot për t'i rifilluar nga e para, sa do e mund t'i mshme tjetë. Jo rasisht kjo medalje se ndërtohet në simbole dhe ngjyrat e heroit tonë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut, atletit palohur të besës që deri në vdekje nuk e ndali hapin, nga dhënjuesit të asaj që
Shën Agustini e quante e lufta e drejtë. Dhe juve kjo medalje ju takon, im Zot. Aty do të gjeni Shqiponjën që ju ka shoqëruar tek ngjistit Majën e Korabit. Aty do të gjeni 36 majzat e alfabetit të gjuhës sonë të shenjtë, pikrisht atë gjuhë që ju e mësuat. Në këto 3 vite, duke lënë edhe për këtë ndër të gjithë shqiptarët që ju njohën, një mbres që nuk shlyhet lehtë. Do të gjeni gjuhën e flamurit ton kuqezi që do t'ju rilidhin pastaj me të kuqen e martirit dhe të zezën e urdhrave murgjërore kalorsiak të një kohe të shkuar, që ju, si eksperti me sjedhës dhe kapelani urdhrit dvarit shenjt i Jeruzalemit i njini shumë më mirë se sa unë këtu të paktën. Dhe së fundmi, aty do të gjeni kurorën të cilës i mbivendoset Ylli, Dafina dhe Lis, Fistinkri dhe Forc, por në kundërshtim me dukjen e jashme, aty nuk ka një epifani të lavdis, për kundrazi. E gjelbra e kësaj kurore është në fakt një teofani e thjeshtësis dhe natyrës së hyshme të shpresës. Në shpresë jemi të shëlbyer, thoshte Shëmpali, rimarë pastaj nga mentori juaj, Benedikti 16, në një enciklik pararushme të pontifikatit. Me shpresë dhe urime mbetemi në këtë vigjilje të ditëlindjes suaj dhe të një fillimi të ri për ju. Me shpresë që sado larg nga ky vend i vogël, ju do të vazhdoni të luteni edhe për Shqipërinë dhe me besim që sa herë luteni, ju do të kujtoheni se në Shqipëri i keni bërë vetes një vend në zemër e gjithë atyre që ju njohën dhe mbase do të dëshironi ndonjëherë të riktheheni në atë vend. Faleminderit im Zot, më shumë i njohje dhe ad multos años. Your Excellency, Shkeqësia juaj i dashur Kryeministre Draman, të nderuar hirësiu, të heqës fetar, të shquar zyrtar, qeveritar, e të vlerësuar antar, të trupi diplomatik, miq, më lini tanis duke thënë se sa thellësisht dhe sinqerisht jam mirënjohës qeverisë Republikës Shqipërisë, veçanërisht juve, Kryeministri i dashur Rama, që më dhatë medaljen benemerenti të yllit të madh të mirënjohjes publike. Jam thellësisht i nderuar e po kaq mirënjohës për këtë vlerësim që e pranoj si shenjë të marrëdhënieve të ngushta dhe të frutshme që ekzistojnë midis Elisë së Shenjtë Republikës Shqipërisë. Përpara emërimit tim, më shumë se 3 vjet më parë si nuncia apostolik në Shqipëri, duhet të them që kisha relativisht vetëm njohuri si përfaqësore të këtij vendi dhe të historisë vet. Për mua, si një njerëz që
a urrit në Amerikë në vitet 70, emri Shqipëri do të më kishte sjell kryesisht në mendje dy realitete. Nga njëra anë, dimrin e persekutimit të vetmis të kujtuar edhe nga Papa Francesku në vizitën e tij të vitit 2014, nga ana tjetër figurën e Nën Terezës së Kalkutës. Dy realitete krejt të ndryshme, secili prej tyre i njohur për arsye të ndryshme. Tre vitet e mia në Shqipëri kanë qenë zbulim për mua, e mund ta them paksa me krenari, ashtu se që edhe e përmendi kryeministri, që kam pasur mundësi ta udhëcoj vendin gjëre gjatë nga Bërmoshi në Sarandë, nga Durrësi në Korçë. U jam ngjitur maleve të Jezercës dhe Korabit, kam marshuar nga Fjerza në Ibal në liçenin Koman. Kam parë bukurinë madhështore të maleve për rrethit dhe Valbonës dhe rënojat e pabesueshme greke, romake dhe apolonise. Mund të flas nga përvoja personale që Zoti e ka bekuar Shqipërinë me bukurinë natyrore të jashtëzakonshme. Por më shumë se sa bukuria e pejzazhit, kam takuar një popull, një komb me një histori vërtet unike e cilësi që ja admiroj jashtë mase. Vendi juaj shtrihet në zemër të Evropës, në gjysmë të rrugës thuese midis Romës së Parë, ku Selia e Shenjtë është ku jeton Papa Francesku, dhe Romës së Re, themeluar në vitin 330 nga perandori Konstantin, që është stamboli kozmopolit i sotëm. Shqipëria është një vend evropian që ka reflektuar në mënyrë vërtet mrekullueshme lidhjen në Evropë midis alindjes dhe perëndimit, shprehjet lindore e perëndimore të krishterimit që në kohën tonë janë evoluar në katolicizëm dhe ortodoksi, kanë qenë pranishme në Shqipëri për më shumë se sa 1500 vjeç, dhe Islami në formën e posaçme shqiptare ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në kulturën e vendit. Kjo trashëgimi piktakimesh, ndërveprimesh, e ka formësuar Shqipërinë në kaq shumë forma që nuk mund të numërohen. Për shembull, kanë nënkuptuar që shqiptarët kanë mësuar se identiteti kombëtar e besimit fetar nuk janë e njëjta gjë. Asnjë shqiptar nuk mund t'i thotë një tjetri që ti nuk e vënë këtu sepse je katolik, apo sepse je musliman, apo sepse je ortodoks. Është e pamundur, e madje e pamendueshme për një shqiptar, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Ky vërtet është një bekim nga Zoti. Po kështu besoj se identiteti i Shqipërisë si një vend takimi është një nga arsyet për mikpritjen legjendare të popullit shqiptar. Ky është vend përmes të cilit ustarët kanë lëvizur shpesh, siç e përmendi kryeministri në fjalimin e tij mjaft të bukur e mallëngjyes. Mendojmë për Via Egnatia në famshme. Shqiptarët mësuan të mikpritnin ustarët e refugjatët me dyer e zemrat hapura, duke i parë ustarët ju si armiku, por si miku. Natyrisht, ky realitet pasqyrohet edhe në fjalën shqiptare, mikpritje. Në anglisht kjo fjalë, mikpritje, vjen, hospitality, vjen nga fjala e mikut. Në Shqipëri, ajo vjen nga fjala për shok. Pra, në qofë se para është nga iftuar, në këtu e kemi mikë. Dhe kjo natyrisht nuk është një dallim i pa, pra është një dallim domethënë, sepse siç të gjithë ne e dim, hapja ndaj ustarëve dhe ndaj refugjatëve është pse Shqipëria e unike mes kombeve në Evropë ka dhe pati një popullsi mjaft të madhe hebreje në fund të luftës së botërore se sa kishte në fillim të saj. Për të kthyer një moment dy realiteteve që përmenda së pari, Nën Tereza dhe dimri i përsekutimit dhe izolimit që përfundoi rreth 30 vjet më parë. Trashëgimia e takimit ndërveprimit shqiptar ishte një arsye sepse izolimi paranojak i Shqipërisë në atë periudhë ishte kaq anjëtitez me shpirtin shqiptar dhe kaq ndryshe nga hapja dhe ndërveprimi dhe lidhja e Nën Terezës, si është shprehur nga fjalët e saj të famshme: jam shqiptare me gjak, jam qytetare indiane, me besim jam katolike, e thirrja ime, apo më mirë, unë i përkas gjithë botës, e zemra ime i përket tërësisht zemrës e Jezusit.
Jezusit. Ashtu siç e përmendim fjalimin e vetë mrekullueshëm kryeministri Rama, rreth një javë më parë Papa Francesku botoi enciklikën e titulluar Fratelli Tutti, vëllezër të gjithë, në të cilën Papa zhvillon disa prej temave që un kam prekur shkurtimisht këtë mbrëmje. Është një dokument ku Papa Francesku kërkon të shpreh thelbin e hapjes vllazërore që na lejon të njohim, të vlerësojmë, të duam secilin prej nesh, pavarësisht afërsisë fizike, pavarësisht se ku ai apo ajo të ketë jetuar atje, të ketë lindur. Dhe nuk është rastësore që Papa, enciklika e Papa Franceskut përmban tri citime nga vizita e tij këtu në Shqipëri, që vlen të reflektohet thellë. Dhe kam sjellë me vete në fakt një kopje, qoftë në anglisht apo në italisht, të cilat janë në dispozicion që ti merrni nëse doni. Pra, një kalim nga enciklika e ti më la për shtypje dhe më duket një mënyrë mirë për ta përmbyllur komentin tim. Papa Francesku shkruan së fundi, do të thoja që në një pasazh të Ungjillit, Jezusi thot, isha i huaj dhe më mirëprita. Jezusi mund të flas ato fjalë sepse pati një zemër të hapur, të ndjeshme ndaj vështirësive të tjerve. Në Shëmpalli pra na bën thirrje që të gëzojmë ata që gëzojmë e të qajmë ata që qajmë. Pra kur zemrat tona e bëjnë këto, ato janë në gjendje të identifikohen me të tjerët pa u shqetësuar se ku kanë lindur e nga vinë. Në proces ne vim të përjetojmë të tjerët si të ishim vetë. Personalisht, duke vijuar prapë në fjalim mrekullueshëm i kryeministrit, unë jam djeri i mirëseardhur dhe mikpritja e Shqipërisë, që nga momenti i parë që zbrita nga avioni në aeroportin Nën Tereza në 7 maj 2017 dhe kam djerë edhe njëherë sot në mbrëmje, në fjalët tuaja, kryeministër, simbolizuar nga ky yll i madh i medaljes Benemerenti që ju më keni dhënë me kaq mirësjellje. Nuk është e lehtë për mua të largohem nga vendi që fillova të dua fort, dhe hylli që më keni dhënë do të mbahet në të majtë mbi zemrën time. Dhe në fakt është shumë e përshtatshme sepse vendi që përfaqëson vërtet më ka hyrë në zemër. Në Shqip quhet ylli i madh i mirënjohjes publike. Por sot në mbrëmje jam unë ai që është i mbusur për plot me mirënjohje për gjithçka që kam përjetuar këtu në Shqipëri. Mbetem veçanërisht mirënjohës ndaj jush, kryeministri Rama, për fjalët e hirshme me të cilat pritet Papa Franceskun në vizitën e tij historike këtu në vitin 2014, gjatë kohës së paraardhësit tim, e për marrëdhëniet e vazhdueshme të bashkëpunimit midis qeverisë shqiptare dhe Selisë së Shenjtë, për misin tuaj me mua gjatë këtyre viteve, si edhe për ndihmën tuaj për të zgjidhur çështjen e vështirë të një prej pronave katolike në Elbasan. Siç e dini, do të largohem për misionin e ri në Filipine, që e përqafoj me entuziazëm. E sigurisht, në qoftë se ju ndodh ndonjë prej jush të kaloni nga Manila, të dini ju lutem që keni një mik që ju pret. Por më lini t'ju them sot në mbrëmje që Shqipëri do të më marrë malli shumë për Shqipërinë. E falenderoj qeverinë, kryeministrin, popullin shqiptar për këto 3 vite vërtet mrekullueshme. Faleminderit nga zemra. Ju bekoftë Zoti. Miru pafshim.